reformën territoriale. Edhe propozimi tjetër me 94 bashki që është bërë nga deputetë tjerë demokratë, është bazohet në të njëjtat kritere dhe parime që kemi bërë ne. Hapësira për të rakorduar në proces legislativ është e plot, por besoj që ky numër bashkish, prej 97 bashkish që ne propozojmë sot, është ai që jep hapësirën më të madhe, mundësitë më të mëdha komuniteteve lokale. Nuk ka rëndësi çfarë mendon qeveria, çfarë mendon kryeministri, rëndësi ka çfarë duan njerëzit aty poshtë. Dhe nëpërmjet kësaj ne bëjmë të mundur një zhvillim harmonik. Reforma e vitit 2014 ka provuar tashmë në të gjitha aspektet e saj. Qoftë funksionalitetit, qoftë aspektit financiar dhe çdo aspekt tjetër zhvillimor ka provuar që të jetë një dështim lapidar me një kosto shumë të madhe, jo vetëm për zhvillimin e këtyre bashkive, por komuniteteve, sepse është gjithashtu një nga faktorët pse është shpopulluar territori i Republikës Shqipërisë. Njerëzit janë larguar sepse nuk kanë më shërbime, nuk gjejnë më të drejta, janë në një pushtet të centralizuar. Propozimi ynë do të ndjek tashmë rrugën legislative, kërkon së paku 84 vota. Në propozimin tonë gjithashtu bëjmë të qartë qëndrimin tonë në favor edhe të rajoneve, por kjo kërkon një diskutim tjetër, kështu që në çdo hapësirë të mundur do të diskutohet edhe kjo, por në këtë moment propozojmë 97 bashki dhe gjykoj që kushdo që nuk e mbështet këtë ndarje në Parlamentin e Shqipërisë do të thotë që nuk ka në themel të interesat e qytetarëve.